ka qenë ndjenja më e mirë kur e kemi marrë vesh se s'kemi më shumë krejt bashkë me dal, s'kemi më shumë me kthy, edhe me ecë në përshesh, kemi bërë çdo vit. Rëndësia e paradës ka mbetë njëjtë. Edhe të qenë rrit vizibil, për një me është shumë e rëndësi edhe ka qenë kjo alternativë ma mirë se sa me u pas anullu ose shty parada e Krenarisë, ma si tashmo parada veçërsi një loj tradite në Kosovë.